Të ndërruar të lëshikues, jemi në minutat e emisionit Meridian 19. Ky emision i dedikohet sot një prej figurave më emblematike të arteve pamore në qarkun e Durrësit dhe jo vetëm. Bëhet fjalë për Agim Fajën, një prej piktorëve më të spikatur, një mjeshtër i nudizmit, por edhe i peisazhit. Zotë Faja, na rrëfeni pak jetën tuaj, si u lindi dashuria për pikturën? Unë kam dashtë të hap një ekspozit këte vit me rasin e 75 vjetorit, por me qenë si në këte vit unë kisha disa përvjetorës, si përvjetori 55 vjetori i ekspozitës Pan Shiak, 55 vjetori i dalis e revizës Fatosi, ku unë kam punu bi 15 vjetë. Pasta vindin përvjetori i 70 i shtirimit, kështu me rallë ishën disa prefitore, ishte edhe 55 vjetori i 5 marës për herët para një ekspozit në Durrës, kështu që unë mendova të hapë, me kjenë se nuk e prebadoje do të ka i shpet to, mendova që të hapë në mujë nëntor, në titullin Rëfimi një piktori. Edhe kështu që unë e kam fillu me rënjët e mija, të mënë, pasi unë edhe pse jetoj në prindet e jetojshën në Shqiak, unë kam lindë në fshatën e Minës i Vogël, aksidentalisht, parasysh se i matë ishte në Malësi, mama ishte thjeshtë me vllajën e më të madh se unë, 3 vjeç, por i kishin vdekur dhe vjerë dhe vjerra, me mujë që shtartë zonë, kështu që s'kishte ku lindë, edhe e morën vlesët lindi në fshatën e Minës i Vogël. Edhe mama thotë që unë kam lindë atje në ditë në verës, me 14 mars. Jam rritë një kohë atje, pas e kemi shku mas babës në Derjan, dhe atje kemi kalu një jatë zonë, ishme ato majësorët në ato ishën shumë, dhe mund bërë në përshqipë një gjë, që ishën zënësit e babës, vinë edhe të shi, që kanë galu ka shumë vite, vinë kjeshtë për vu dorën si për mësusit, si për varit të ne, edhe të shoqës, edhe mësusit. Kështu që ne kemi në salgje për atë, kemi lënë dhe një vlatë që ishë vdicë një vjeqë, edhe më ka përshtypje, në mënë nënë si nënë, se kur kam shku në 82-shin, pas 21 vjetësh për të ponu në përgjë Shqipërimi profesor Fotën, mama edhe se kishin kalu 21 vjetë, më tha, po kallove një nga Derjani, Shifi Qika, është vorri quni, 21 vjetë prap nënë është po nënë, edhepse aji ishte vetëm një vjetë. Nga lidhën me këto vizatimet, pas të e para, prindët më këndë që unë kam vizatu në vitë, për herë të parë kam është gara vitë, në vitët 23. Profesor Serios Pase kishtë arë për të bëjë një këshu kontrol shtetëror nga Ministria e Arsimi, edhe ishte shëndjerqë. Në zanë si e mashin vërtet, një didi ishte pushimi, por ato e mashin më gjatë, se atë një komandon të i pari fshatit, ishin këto Bilal Kolla që kanë qenë në atë ko, edhe por a i nga pas ka pru, edhe në kamarë reshtë që ka mësusit dy qënë, nga ka pru nga i fletorizatimi, nga i kujti bëjnësh, edhe ishte plët data 7 maj, në këte mëma, të 23-shin, edhe nga një pako fiqë, këshu fiqë italian të mledhëm me letër dhe, fiqë ha. Atë natë të këtë mëmën të kene gjithë natën për mësë si për postikës, duke rëgara vitë ke vletarja me bojnët. Gjithë natë, sa po që më ne për që e flej, ato janë rëgara vitë të para, unë nuk kam asë gjënë ato, sërë unë rrujë vetë një taras burë për që e kam bo kër kam tjenë 11 vjeqë, në vidin 1950, kopju nga një revisu e tike o Gonjok. Ato, kjo taras burëba ishte kopërti. Heroi Gogolit. Heroi Gogolit. Ilustrimit ishën të Hibrikut, unë atë e kam fesur, kam ashtu.
shqiptuar në parë, si skicën e parë që kemi... Po, po. Që kemi bërë. Nuk e di, po ta kemi këtu. Që të mund ta... Po, kjo është. Skica e parë që kemi... Kjo është, pa. Është vitit 50, ato e kam tjenë vetëm 11 vjeqë. Më vonë, të tja më vonë sërugi, por në vitin 52, mësusët që vartjetë mësusët me doqin shumë, nuk ishë më thejë mësusë gjizatimi, por një mësusë matematike, një zonjë, vërtet zonjë, në jere kokona nga Durrësi, në jetë matematikin, por edhe vizatimin, vërësim normë, duke të ajo, diqka ka pa dhe më ha agim ti duhet që është në lice, mirë po, unë licej e përgëdin dokumentat, duke seksioni e pa më trasyshëm dhe të me qojë në pedagogikë të Elbasanit. Dhe kam shku në Elbasan, kam jetë një vit atje, profesori i vizatimit, Vasil Toli, një profesori i mërkullushëm, në 53-shin ne konfliktohet, ndiqim me femenje lajmet në radio për shëndetin e Stalinit, sepse në 53-shin, me 5 mars, Stalin i vdih. Ne të dilëshim nga studimi, shkoshim vrap me një, se të shqitimi realist, ne nuk i diqim që janë politikat, ne e kishim si babën donat, se këshu ne ishte khan, aty për ullë rëgjë bota, ndaj Stalinit, edhe kura i vdih, në gazetë, në revisin o Gonjok ruse, numën e masit të 53-shin, ishte botu Stalinin në arkivol. Dhe unë e kopiova, ma pa profesor Vasili, edhe më këta gjimë, hajde, hajde të ju, ti duhet të nërpresësh vitin shkollë, e duhet të ikësh në lice, nuk kje për duke arë gabim. I gajtë, këtë jo, nëjse ka duhet të nërpresësh, mi për unë nuk e nërprisi, e unë mund të nërprisi, për nuk ngellin do të në klasë, përse nuk ishë nësajnë si keqë. Ishën zënë si mje. Si të qovë pasaj, më ha lene, ha, dhe një vit letërish përshim, por duhet i ishën lice. Edhe vërtet kështu ndodhi, në të i vit, që vërteta rria, kër meshe në i libër për të letëzua dhe shkoj e të nalë ke kodra, edhe rria menoj nga jetë për fetën timi, si të të më shkoj e jetë, vërtet, se ne kishim një 4-5 krajnë dele për qumësh, do rri me dele, apo të vërtë shkolla. Pastaj, që është vërteta, me babën tim, shkum në ministri, ishte atë kohë Bedri Spahiu, edhe sekretar e ti, më ka du të fusim në shkollën në... Lëdalisa. Jo, në shkollën e vajzëve, 7-9 ore, atë shkushin dhe disa djemë që kishin probleme shëndetësore, dhe do të qëmë atje. Duke dalë, i matë më këtë, o qënë, i këtë aty në, këj se që bëllet sa harkavile. Ato i kënë qënë harkavilet, o qënë këtë qitë e pra qitë, e në unë kisha marrë një traj se doko më kisha bëllë më këshu me dëres, kisha fëtë gjithë vizatime që kisha bëllë, këshu vizatime dhe i dhoj. A i kënë, u, edhe që bëni, Vlerë Qepiko, sekretari i ministit, furi me dike në telefon, edhe pasaj më dojtu më kënë, o qënë kënë ti dëshkojsh, në rrugën e Gavajës, në lice artistik, të shkojsh në konkurs. Kam folë me shokët e liceo, shkove në konkurs, bëhëm konkursin, në atë konkurs ishte ajo lutja tradicionale me tre gjehe, bëhëm edhe një pejsaç nga mendja me profesor Buzën, edhe masë dhe ditë që meri lajmi që ke fitu kështu, filloj liceon në 54-ën. Kemi bë në licej, kishim qështë vërteta profesor të mrekullushëm, profesor Buzën, profesor Kacelin, Kristina Hoshin, Kelkolelin, kishim profesor të mrekullushëm. Unë pata dhe një fatë që klasë ku shkova unë, ishin djemë të të gantumë, që kishin bëhë dhe kurse, ishin trajtunë në Palat në Kulturës, Ali Kelmeni, Siagim Zajmi, Pandim Meli, Nadje Bakali, kurse unë isha fare i pa trajtunë. Milës do të regoj këtu një sekret interesant, unë nuk dija të masja me si që matë qëshën ato, matë qënë shumë i sylë. Unë si dija këto, por edhe unë bëja si ata që të mos bëja në sylë kësi dija.
këtë temat që të ka profesoresh Kristina, që jep dhe visatin, e vjena të më këtë agim të ulem një qik. Përsh, po, i gjo, shi si bënd kjo, ka se vunare, ka ti nuk e din këtë, shi si është, matët ka, balë dhe të fillimi hundës, hunda, edhe pjesa këtu të tre, këto pjesa janë të barabarta, dhe ato ka, shikon si e bën që ka e masën, dhe pasaj, opa, i hudhën në ke letra. Unë nuk i dija këto, po pasaj tazë o bonalon për t'i kap, ato me doqin shumë, edhe unë nuk i arroj ati kolektivi shumë interesa. Nudën e parë, e kena bo me profesor Kacelin, edhe ishte boksieri Ali Kastrati. Ajna nëjti me doreza dhe shu, i gjveshën, vetëm e të mahën. Kurse, nudën e dytë pasaj, kemi vizatu një femër, ne pru profesor Kili, është vizatim, unë duke kam të shiate originale, se ma kam marrë një frances, e vleu, vjetë, ajo që natërishtë kuptomi, jemi në vitin 58, shtejon të kusht të pishe balë për balë me originën e botës, kështë që e kena bo me shpinë, por ato hoqi sotjenët edhe u kry nga muri. Kështë që ne shifshim vetëm shpinën, e veshëm me kilota, muri kishe fatin e matë, shqitë dhe gjithë sakë, për ne nuk shqishëm. Ky ka qenë rizatimi në do, pastaj kur kemi arë në institut, kemi fillu që në vitën e parë, në do, pa hesa, që në mëngjes, i vizatojshim, i piktonim me 120 orë. Në gjithë dhe zote faja, bëhet fjallë për vitet vështira në kulmin e sistemit komunist, sa ndikon të censura në frenimin e imaginatës një artisti? Ne fillum thjesht 3 vjetë institutit. Natërisht 3 vjetë në përqeu. Në vitin e dytë, mas i filloj qarja me misin me bërshin sotik dhe u shpërtalu kampi socialisti që është, ne në ajerën studentët nga jashtë, nga Bulgaria, nga bërshin sotik, nga Romania, nga gjithë. Edhe arja tynë që së vërteta ne në kanë imu shumë. Më dhe të në rëndhim e kemë, në kanë imu shumë sepse ato solën një tjetër kulturë të vizatimit, të piktorimit më të lirë, se ne e kishim profesor Visonin dhe profesor Gurin, Guri Madhen dhe Vision Kilisën, po këto vinin nga shkolla ruse. Shkolla ruse i trajton dhe vizatimin me lampe elektrike. Me ta këto edhe i njishim letrën me të tkallë këtë rasa që të tendosësh. Me ta këto në shumë gjanat fillum të vizatojmë me dritë djeli, fillum edhe ato formët. Pa, gjithni i kërkojshim, fillum të mos njësim o letën, sepse në qovë se ti nuk arrije do të ta kapje, ishte me thumë e hishe veshë tjetër, kurse ne e kishim dhe tilë që aty të qaj e kokën, të ka jo që i ke njitë. Pra, fillum u lirumin në qikë, por praktikën në parë e bëmë në shjakë, se ishtë në praktikë dhe orë, 2 mujë. Praktikën e dytë ne do të bëjshim në Shkodër dhe Lesh. U knaqim se tipat, kemi, se ishte 2 muaj praktika. Por, ku e jam në vitin e, për të fillu vitin e dytë, ishin kryllë këto qonat nga jashtë, edhe profesor Visonin ka që instituti do të bëhet nga 2 vjetë, 5 vjetë. Do të bëhet si gjithë akademitë e botës, kështu që në këtë mes, natyrisht, ishte marrë aprovimin e Ullheqës Lartë, se bëndën me kokën e ti. Në këtë mes, nuk kemi pëse gjenim, kemi qenë jarës zëkonisht të lirë, dhe në vitin 67. Në 67 në fillon pasaj jo konferenca e matit, jo fillon disa probleme tjera politike, po ne dhe në 67 kemi qenë të lirë të bëshim që të donin. Po periudën në masë 67, si të da përkufizonit në klintarin e artëve pavmore shqiptare? Ta që i pas 67-ës, hasha dhe me heqin e ty një fillon sa regullat tjera, ne rruheshim shumë, rruheshim në këtë kuptim që unë të jemë realisum si jam rrujtë, të jemi këshu. Sepse unë jetojshë e këtu, jetojë në një qytet, si që ishe Shijaku, edhe ato të lillis më ndihnin, vazhdimisht,
sepse i dini se Shiako është një vend i vogël dhe si vend i vogël natyrisht si provincë ka dhe muhabete. Dhe do të sjell ndërmend qelin e ekspozitës parë personale në Shiak në vitin 67. Edhe më fal, 68. Edhe në këtë mes mos harojmë 68-in, ishin ca muhabete që nuk duhet më personale, se nuk e shkruajtë ekspozitë personale e piktorit të Gënfajt, që në të personale, se kishin dalë teorit e kinezën që duhet jenë kolektive, operën për shumë dhe e bënd të Ogerti, kështë e kemi bëj të gjithë, kështë dhe pikturën mi, po kjo si ishte normale, edhe ne nuk më të panëshim, edhe maj mend që këtu që një figurë lartë në qytet, që hollë një mendim që çështje personale ne jemi për kolektive. Atëherë mori vesh profesor Limitin në Tiranë, ja qënë haberin profesor Foto Stamo dhe Alex Qaci, dhe aji e bashkë këtu me sekretarin e partisë, Ibrahim Uruqi, që më vonë ka këtu, për në Shian ka bërë dënimin pas 74-ës, edhe erën, edhe i hanë ati profesor Limitri, kishte botu një libër në Minierë, nga jeta në Minierën e Rubikut, atëherë shkojshim për të njoftë jetën klasë punëtore, gjithë shkojmë dalë artistë në metyne, edhe Ismaili edhe Dritroje, gjithë. Atëherë, a i këtë të shuko, kam një gjurë që e kini nga sëmuar agimit, ja ky liber e kam bërë unë, dhe këtu sivër dhe vej e mërën tim, dhe së mund vej që e kini bërë dhe ju, se s'kini pas punë ju me këte. Këto punë të agimit, dhe se kanë qenë në shpinë agimit, janë të agimit, tash janë të popullit, ku kanë dalë në ekspozitë. Pra në këtë mes kishim forma kur doshin të runin. Sepse në provinsën ato ishin probleme dhe qikë më në fërshinë. Se kush e kupton të, nuk ishte letë të kuptoje arti, ku do. Agim, vetë që nudove, jeni marë edhe me pejsashin, kompozimin, por edhe natyrën e qetë. Cila për këtyre i ka të rejqën më shumë? Më shumë më ka të rejqë kompozimin. Kompozimi është gjenie me lartë e një piktori, sepse marina është edhe portreti, edhe pejsashi, janë të bledhon edhe për që i zotë të izilë, është të dizilë. Po unë kam pas fatin e mirë që jam furnizu shumë me tema nga Shiaku dhe fshatat për rrët, për nëjë edhe kompozimi i parë, imi ka qenë verë 65, ishte fenomeni i ujitis, sepse ndodhi hatsina në atë vit, edhe ishte një tablo e zilën në formë panoje, dekorative, edhe patë e kam ekspozuar në 66-ën, pati shumë sukses, edhe atëhere që panë, me njëherë më zgjodhën antarë dhe lillis, pa u bërë kandidat, është vërtet punë e bukur. Pase bëna të tjera jo këmë për gratë e fshatit tim, natërish këtu kam edhe të qedimit e mija, sepse hësh i bësha të gratë pa tuta, se dojë të sa më shumë njëriu të shionte ato hiret femërore, se në fund fare një piktore amerikane, këtë bukur, në kjo se shqep një kompozim, dhe nuk të njallë emocione, kjo fshin këto erotike, ose dhe pornografi, atëherë këtë e bënd, se e shukë shumë, po si ta shumë këtë, edhe këshu që, nështë, me që këtë, i vëkëm i gjanë, unë i kam ekspozu, dhe vetëm një herë kam pas problem, vitin 74, kur kam pas këto mes dit në pushim, aty kisha bërë një gru me vështrim nga qeli, por e kam bërë një qikë fustanin më të shkurë dhe nga shdut, kështu që i duken gjumit dhe kamët, edhe kam bërë në plan pare kam këshu me vikët e nëzjerën nga vizitori, atë nuk ma vunë, por e përgojun e folin për atë, por më vonë, kur në 74-ën me vjen kryetari Joni Lillis, Dritroja Golli, bashkë me të shoqen, për të pa ilustrimin që kisha në dorën për
krevat në pranorit, dhe me tira a i shëkjërosh edhe me i kishtë armra pa një një i sigurimit dhe i kishtë thënë që po dhe vilu kërgjim faja ta njofë. Unë nuk do jem detaje, por mas i shkoj mas perdes, dritroj, nërko që ajo sa di arrinte e tërë këtë divani, a i ka, o agim, ka, po, i paset bukë të studimin, se naturisht unë i mashe me një perde, se më hyshin dhe në zanës për të bëbë bisete, për artin, edhe kështu që, zdoj që të shikojshin, me noj, ishte viti 74, dhe në 74, në e famshme, ishte dhe lufta këndë ndikimet huje, për gjere revizionise, shkojshin drejtë drejt plenumit të 4 të partisë. Edhe, mirë më masidori dritëroj, edhe uroj që i pasu bukur, hyni kë i sigurimit edhe i patë. Mi po në këtë kohë, unë isha kryetari i degës së Lillës. Edhe i ha, dritëroj të ha, ore dritëroj, po që flasin ne për ndikimet huj, ha, ne na pasë kryetari jonë. Ha, po që ha, po ja ha, që janë ato, lasë kur i qënë, që janë këto këto? Ha, dritëroj. Po mirë, ha, këtë në studimi, si që kanë bërë unë, ha, jarë studimi, për letësi, kjo i ka bërë për pikturë. Ka pas një drejtor, ka pas një heqe, i din të gjithë që i kishë një shkollë të këtje. Po mirë ka shkurën, këndë marë si për këto. Drejtorit që ishte aty, në salë, se kjo ishte ke mas pertës, i ka të më në pëse për me korë vërshë marë marë si. Hene u mëllë këmë abet, me gjithate, mund të këmë një gja që me në dorës, kena pas fatë në matë që i kishë një Ljazarek, kishë sekretari parë i dorësit, por një borë i vërtet, që smeresh me vokalsinë. Po i shikjo në gjanët, do mas do mante pjano në shpi, kështë që ishte figur tjetër, në tonë të shumë dhe në parkrak të shumë. Kështë që, po që ishin nudët? Po nudët ishin modeli se pa nudo nuk marrën do një student, jenë të do mas doshme, sepse kër do dilje njëtës, do të kishe ma nudët, le që se fudot në studio, kur dhe njetë se ke gruaj, ke fmi, ma ka dali që të fudgjë një nudë, të të kësh si dhe veshë zjarën pra në barotit, si dhe qofë njerës, ishim njerës të dhe ne, nuk ishim prej guri. Edhe, kështu që në momen e paru, këtë që të bëjmë nudë, bëm një nudë i herë visatim, pastaj, ja hymë edhe me njëra vaj, nudët që këshë në rekhe i 120 orë, ishte një, timi realis ishte një jetë e bukur, mi tisë qenis femërore. I gjeshim ke banka, kër vinte autobusi që shkote për në kino studio, në kështë të në profesori që me kujdesin që do t'i hrisni, t'i afroni, i shqoshim diri ke në studiet tona, i tregoshim që do merë një nëtë lekora, po nëtë lekora o gërët ishte shumë, sepse meshin 30.000 lek në mujë, gjëvishishin, se këshu, burët i pëgushim 7 lekora, i pëgut i shteti, me gratë kishim më mirë, se ishim më të lirë, me burët kishim probleme për nga nëzetsia, kështu që që bëshim kërë i veshim mrapsh i hiqim ato të mbakhër dhe voglit, kurse këshu marë, ja veshim e të me rrypa. Por këshu e kaloshim jasë, e kemi kalu jasë, këndë në shmirë, dhe ku ha që do rrim 5 vjetë, ne na hinë ato si 5 jafë. Ishim një shkollë, ka qenë një shkollë shumë simpatike, me shumë respekt edhe ne për njëri tjetëri. Në fillim i kena pas rështirë të gjvishnim, por pastaj ato fillon të gjvishnë vetë, se nëso që nga njëna tjetra, ishin, ne nuk i, në mund, u jepshim shumë respekt kër i takojshim, jashtë nuk para rrinim shumë, se zdonim t'i ekspozonim, por këshu, vazhdimishtë, në studio ishim më të afërt, më të ngrohtë me njëri tjetrin. Edhe kujtoj që një rast shumë interesant me Ermir Dizdarin, atë është jaksin tonë, shku në hotel kruja një verë për të pi një birë,
kur aty një fëmijë I vogël I vitë vërdall pashun ishte një ish modelës tonë. Një shkova, natyrisht shkova, takova, para shumë, pa këto bisedime, edhe e më prezentoj dhe të shoqin, pra jeta vazhdon është një e bukur, për ne nuk ishim probleme atëherë, na kanë në trajtu mirë, a, ishte një gjatë, nuk mund veshim nudo në ekspozit, se çdo vit ne hapshim ekspozit, në punimet e vjetore, edhe të praktikës dy mujore në për qytetë ndryshme, por nudo zveshim të. Një herë, në po kemi qenë në vitin e tretë, vum një nudë skulpture, edhe kujtu më shdoboj vaki, asë gjithë zbën e vaki. Dhe mund t'ju hem se tek ne kot janë këto muhabete, se ne I trajtojmë me shumë frikë, por të mos harrojmë një gjatë, kur ka arë këtu kësaret e Parisit, mi kësh, me fotografi të mëlla me ngjyra, për ne, gjinarë dhe nudo, unë kam shku me e pa një trekata herë, absolutisht, asin skandale. Vetën në ndodhi një ras me një nanë, që kishe për dore një fëmijë të vogël, një 4 vjeç, edhe ato pa një piktur, ku tregosh një nanë, franceze, duke la fëmijë në vogël në govatë. Mi po, e fëmijë e vogël kishte edhe atë çukën e vogël, se s'ashtu, se është organion, e ai djali vogël I bën, mami, ajo u shqetësua dhe tërhoqi. I kam thënë, pse është? Haj, po ja, është turp, pse është turp, po I që bën? Pa, vetën e vetë të ula, ishte I vogël. Kështu që, nga njerë ne urumi shumë, kush e di se që, nuk është asë gjanë. Ja, unë kam qenë, iftu nga një nëzansim në Itali dhe të gjithë e shifshin Davidin me një qikorgan të vogël. Pas një nuk, ne shifshim ke Davidit, jo vetëm ne, po të gjithë shifshim mrekullin që ka bo Michelangelo në trajtimin e figurës ti, edhe nuk si kishim bëtë adhej, që të shifshin ujtje e ka qikëto. Dhe panesh e trushna e që ka ndonë në lice në vitet 50 dhe kur unë isha nëzanës që e me qenë sa do vite shoguramis për vizit për një problem, e gjban, me që kishe mi dalt, I prishën të gjitha skulpturët, u prishën organat seksuale, e qishën, ato ishën vetëm shenja. Kështu që nga njëherë ne jemi, e tregojmë e një randë sën tonë atje dhe kusë duhet. Zëve Faja, veç erësit në artët pamore, jeni marë edhe me të rëgjimet e mocme shqiptare. Me mitet e mujt, halidit dhe të tjerë. Po. Sa vështirë ka qenë për të realizuar artistikisht të do? Unë jam marrë ilustrime që herët. Ilustrimet e para të mijat I takojnë vitit 54. Janë disa vizatime që I kam bëtu në gazetën Pioneri. Më vonë, në vitin 57, vlaj I profesor Vebi Bades, poetit nga Shkodër, Feriti, një studius të shi, këto dit e pam edhe në televizorë që kishte përmbofu një liber për këngën Shkodrane, a ishte studion të përkantu me nga një vërtet një histori interesante, dhe Feriti ka thonë vlaj, ato të ilustrojsh, kështë të përvoj, s'kam ilustru në eshtu liber të veçanë, e ilustrova dhe u pritë mirë, pas e unë ilustrova disa liber me rallë, Më vonë doli revista Fatosi, atje kam punu shumë në revista Fatosi, gati për 15 vjetë dhe në 74. Edhe kështu që unë, si kishe problem shumë. Kjo mu afu në 67, nga shpije botuse në infrashi, nga vetë profesori, Mitru Shkuteli, dhe e kam punu mërëna një mujë. Janë 35 ilustrime, naturishtë, të vështjera, por ishin ilustrime që t'jepshin dorë për të ndërtu. Dhe pas taj I hyna, I qikëshu me kokë forci, bënë edhe prallat popullore shqiptare, kam bëllë fabullet popullore shqiptare, këto fabullet kam bëllë mingjura se ishin për fëmi. Kështu që ilustrimit I kam pas të mijat, në rrizën faktosi, bilës kërë bëja ilustrimit, veja nuk firmosja
Gjim Fajpa veja një A me pik. Edhe ishte, ajo ishte këtu këtë Moren Gazioni, poeti jon, përse që veç ilustrimit duhet, fëmi duhet gjenë se kë e ka fut piktori atë gërmën A me pik. Se ajo ishte shkonte të fustanet, të trupit, të flokët, kështë që unë, atë e kam me knejsh. Kurse me, me pejsaje e marë, shperë se sidomos unë vje një vend, ku pejsaje ishte sa po dilje nga shpia. Mund të bëje 4 pejsaje duke lujtë mërëna një vendje. Sëpse që është vërteta, Shiako i pejsaje në ka të bukur, se ka dhe lumin, ka kodrat, ka gjëra të bukura, vërtet. Janë gjana të rada. Dhe në vitin 82 kam qërë një ekspozit vetëm me pejsaje, që e kam qëjtë pejsaje dhe të vend lindjes. Ishtë në kryesisht nga Shiako, por kryesisht është jam marrë edhe me kompozime, kompozimin e kam përqy. Edhe janë kompozime dimensionali, ku ne punojshëm jo pak, po plot një vit. Mjaftot në jepër shtema që të është përvjetori i shtirimit, apo si që ishtë atëhek përvjetori i partiz, atëhere ishe i angazhum të bëje diçka. Dhe unë kam pa shumë nga këto kompozime, edhe kam një dhe knajsi estetike, i kam marrë dhe mund të duke dhe qëdiqme, për unë i merë edhe me të mirë, sepse kompozimi është të kanjos, nuk është gjithë një ingroft me ty, edhe kujtoj kishën në 78-ën kishën e infrashin, me rasin 100 vjetorit të lidhë së prezenit, jo vetë që mësova gjithë bërë këti bujësin për menç, por e shkoja e mere edhe me të mirë, të më kur i hyja, e shkoja e përqafoje, e puhja, në rria gjithë ditë me të. Ama ka një, ka pas një rast me tablon kështu gjë kuqalit, me balën të liria, a i nuk për më hesë të portreti, po ku kem nuk më hesë, nuk më hesë për qa me, nuk për arria, jo për da që në dorës, për nështë asë në Tiranë, jo, që ishte pas një mujë. Nuk i di një natë me një rritë e po atje si budala, një natë se që më shkoj me një është të ngrejmë herë. E jam ngrejt në 4 të mëngjesit, ishte 7 orë, kam shku dhe masivujte me murimet dhe s'po e kapje kokën e ti, kam shku për 20 minuta, unë e bëna shkërqyshën dhe kur ka arpër së randoni, vlaj i gjikës, ndërkun qale e vinde shpesh në shak, më ka gjim, më saluj ma e je bukur. Kështu që është teka njësë, është pikisht ajo që hëtë Gorkio, gertë hëtë rrugë artit është e bukur për e mundishme. është një rrugë e shtruar me gosht, me maj për pjetë, ku ti i dëtrum të ecër zbahur. është shumë e bukur dhe vërtet arti kështë është. Me gjithë atë është artë, anë mu me përqen kjo dhe nuk me përqen për shemë disa që hëtë po mirë fëmitje ke mësu artin muzikës, apo teatrit, apo pikturës, jo, nuk duj që a i të vuj së unë, shdo me hëmë. Për li të vuj, ama vu për një jëtë bukur, dhe kujtoj këtu, kujtoj Verdin. Verdi kishte toka pa hesap që i shetiste vetëm me kalëshin, por ama nuk u murë, ishe për në alima tokës, nuk u murë fare me tokat, por u murë me muzikë. Edhe është i bukur momenti i filmit kur ai ishte të dhe në shpirt edhe këtu pranë Komodinski ishte fërë afin e gruës pa edhe aty pranë që edhe gruja tjetër edhe kur ai pyetën, ha, që ke ndjerë gjatë gjithë kohë? Ha, jetove me artë, jetove me dashuri. Kjo është, pra, se dashuria bën artën dhe artë bën dashuri. Zotë Faja, nga piktorët e huaj, këtë të veconit më shumë? Temi realist, dhe në vitet e prishës kampit socialist, ne këna pa ekspozita pa hesab. Ruse, bulgare, romune, kështu që ne kishim, njifshim, edhe që është përta, se na vishin originale, tablotë mlaja, po sa këndë mlaja, po 2 metra me 2 metra, 4 metra, Pra në edhe në bëshëm të abëtë mënaj, këto për ishin pika frëmzimi, kënë edhe Petrovin e famshmë të Bulgarisë, për këna pa Plastovin e Rusisë, këna pa Qukarenkon e Rumanisë, ne këna pa
që të kem gjana të bukur shumë. Më vonë pasaj, më shupërishë malanet nuk pama. U mbyllëm, që një mylle hermetike që nena që ti të lashe, se s'kishim ku të pishim uj për këto punë. Kështu që atëherë ne, po kënë përpitu, nga jo kënë përpitu shumë, jashtë masë. Zote Faja, keni punuar me shumë piktorë në Durrës. Këtë të zbërësonet me shumë, ose edhe ata shqiptarë të cilët kanë formuar një shkollë në vete? Kërë kam marrë në 58-ën, këtu në Shqiak, në kash fatisht një, fatisht shperendia që të ndjekë pas, nërsa shokët e mi shkun për studime jashtë, unë nuk këtë vatu. Edhe mi 20 gusht do të pare të qitësha në shkollë. Po më patë një fatë, së unë këtu, në 58-ën, kërë hyrë në salë në mësullët, mi njëti i syrit një vajzë ere, simpatike, me gëshetët të gjata. Dalë nga dalë me te unë u lidhe, opa, ajo bë, gruaja ime, në bashkëshortje. Unë 59-ën, 60-ën me 3 janari, i ka për studime në Tiranë, se u hapë instituti, kjo eri në 62-ën për studime, kam arru për gjuhë anglezën, edhe kështu që ne ishë një fati bukë, por unë në 58-ën kam marrë pjesë për jetë parë në Durrës në ekspozitën që u qelë në Shpinë Pionerit, në salonin poshtë. Që është vërtet ako kam qenë litë, se unë kam njofë një tufë shokësh, që ishë nga Durrësit, së unë si një fja, kur ishë në Shqiak, Gavir Përftullin, Vasin Kokosharin, Adim Shamin, Koqëri Sildin, Homa Kozhëm, këto ishin. Gavrili, me Gavin, pasaj ne një fishim, po s'ki qëmë shumë labet, por ku kemi, kur qemë në ekspozitë, mu më kanë përgjy jashtë masa, punimi dhe Gavrilit, më kujtojnë disa enë bagre. I ishte qeni, se Gavrili ishte, Gavrili ka qenë një piktar shumë serios, dhe i bënde bukë që të mërtet. Pasaj herë një ko që unë do të bësha kryetari i Degës Lidhës në 70-ën, dhe pastaj unë u njoftë me piktorë edhe amatorë që kishin majtë artin kur ne ishin në përshkodrë si Salit Gjigja, kë Petaq Mima, Ismail Hitri, këtë ishin amatorë, por që unë nuk i një fjanë atë kohë, por kërë era pastaj ishin problemet që ishin për letërsinë, për artën dramatike, për pikturën, për muzikën, edhe kështu që ne pasaj u bëm një tufë. Dhe ku era këtu, kurse në institut kam pas nga tufësin Neli Lukaqen, ne qemë të parët që konkurum, dhe që është vërteta konkurum në 220 vetë, nga këto në gjumë se do të merë në vetëm 12 vetë, kështu që temi sinqertë nuk më ka shku mene që në këto dyqen e sa vetë, do t'ishe edhe unë një nga studentët edhe që, sepse ishin vetëm 7 në pikturë dhe 5 në skulpturë. Po ishë që edhe në këto 5 ishte edhe Nelo, jo Neli Lukaqi, dhe në pikturë ishe edhe unë nga Shqiako, kështu që më vonë mëse do shtoshin, do vitë Gavrili, do vitëshin gjithë këto të tjerët, ishin ushtarë në atë kohë. Edhe ne kryu një bërkham të mirë, mendoj se vërtet e kishim një edhe shkoni mirë. Natyrisht arti ka problemet e veta, se në arti janë të gjitha. Në këtë mes do t'ju tregoj një histori interesante me ilustrimet e krevatit perandorit. Në ishte konkurs, përshlim në të lehët, se jemi në vitin 74, edhe ilustrimit të përqyën, ku eri puna ke qmimi, i kishin lanë qmimi dytë, edhe morëm ato tlakin që jepësh, edhe atë dokumentin me qmimit, e më kujtot që më dha ish ministri i arsimit Homa Deljana. Pase kur dollë magim, dhe bëj një pyti se mund përqyrën, dhe kush ka marrë qmimin parë?
është nuk ka pas më një parë. O, për kush ka qenë? Filani, kryetari i seksionit për grafikën. Do me në pushim e khirjet, së për qisë emra, e khiri, ora, ka shiko, pëse nuk e dhatë agimi që në parë? Po, jo, dy që është puna, ka shush. Një gjohë, mas ma dritë një mu, a ishte bur interesant. Ha, ku fillim një garë, dhe e në garë 2010, në të 2010, një deli pare, një deli dyti, një deli tretë, pas e tjerë, dalim e radhë, i katë, i 400, këtu ka, nuk pas ka pas të pa, si, pas a dalë vetëm i dyti, pa i pare ku shkoj. Pra, këto ndocën, këto ishin dhe egoizma midis kryusve, që naturisht janë normale, se kështu ka qenë këtë. Pra, ja, po mërim në fund të bisedet, çfarë keni të testuar, apo çfarë mesazhe keni për të dhënë? Unë kam një mendim për këto, që ka që ne, unë kam pas probleme njëherë me këto nudot, por do të dini gjë parasysh atë që hot Rodeni, një grua që gjvishet është si dielli që qa në retë. Dhe këte nuk e një shkim që kam potu se bësh fjalë për një ndrojtje për origjinë e botës, e kam thënë, o vëllezër, këto, o njerëz, këto mendime, për origjinë e botës, nuk i kanë thënë njerëz të drogum, që kanë pirë raki, që kanë pirë drogë dhe dalin në pazar e bërtasin. Këto i kanë thënë njerëz me vlera dhe mendin të ndritun, si Pushkini, Kadereja Jon, Çajupi, pra këto janë mendime të vyre, Freudi, pra që ne duhet t'i respektojmë. Edhe pasaj ka arë një kohë, ku sot lejojmë, nuk shifet ma këshu me dritajet mëllon me batanie, por shifen gjanët hapor, se përse në fund fare, kjo është një gjë e vërtet. Por, do të rëgoj që ajo shkollë ka qenë fort, gjerë. Kujtoj ku kemi qenë Itali, uftum të një zoj për drejt, por e tu e edhe një vajtë simpatike kushurja saj. Ajo ha, mi që që ke piktor, ne ishim tre vetë, që dy kishim arru Akademin e Barit, edhe e në zanësi që më kishë eftu edhe unë, për shëgimi t'ja për dhe ty, ta vizatoj, që është vërdet dhe pata frikë, se është bëno aki se kap këshu, se kap vizatimin, se për të se kap shëndotëm, edhe është bëno aki se kap edhe dhe këtë, aja, ne kë, matët, jo e si kë është piktorë. Një për pas që ato nuk përhyshin ke figurë, bërë viza kështuën për letër. Atëherë e kash ma jetë një letër, e khavare, që në momentin e parë që e vizatoa, i vunë edhe të shadën e kuqë këshu, edhe më khavë, këtë duhën, po higit është ti. E kam fjani që ajo shkollë që kemi bërë, ka qenë shkollë e fortë. Pra na i khem, unë kam dhe fëmit e mi, i khem edhe të gjithë që merën me artën e pikturës ose të skulpturës, i them që duhet punën në vazhdimisht. Tërshi që për përgëditëm për ekspozitëm, vejere që kam punu shumë, edhe kam hynë edhe në përca gjana që i pas kam rujtë, nuk e dija, në përca gjana të khjeshtë, por që janë me vlerë. Nështë në ekspozitë do të arri, për në ngënë e kam qytë rëfimi një piktori, unë i kam të regu të gjitha, e bilese në ekspozitën që ju kashë në dorës, kam pas një gamor. Një gamor të vokër, ka i sen fletori, e qova, kushkova me e morë, nuk e gjeta, kushkova me e morë ekspozitën. Ishte viti 58, unë dhe shkoja, 59, unë dhe shkoja për studimi, më këtë gjamë zaj, roja i shpisioni, nuk e di ku që ka marë. Kërë bëna kryetar, aktoria jonë, Marta Burda, një dy më këte, zotë një agim, a i gomari jotë, ka që me ka përqy, sa se ki i dhe, ka që më duke të kje pasë marë. Kërë i dhe me gjithate, hajnë për i gamorës, su për jam e di. Interesant ishë, mu më kështë e marë një shoko i, dhe më ka dhamë, që nga viti 59, unë kë jam kry nga Hungaria, kam bërë një operacion në 87, më ka përë në 87.
erën për vizitë bashkë me Mehmet Karakushin, shokën e Mehmet edhe Hagrën Gjungën, ato, si pas adetit, lanë diqka të kafja, pastaj, ky shokën më lale, s'po kam emër, më lale këte një në zafrë, hapëm nga mori. Po, që të kam. E mora e bëna një herë, e ekspozova në TNG, në bashkë me ekspozitët me fëmi, atë më morën, ju pak për 50.000 lekë. Atë nga morën në vogël, pastaj merë një haber, më morën një legatës i ambasadës italiane, pastaj i kështë në qënë të mbëj edhe një letë gomar tjerë, ju ka shku, e më kopioni se ja hy. Kështë që kam shqit një letë gomar, pastaj bënë edhe një 20 gomar kushkova në Itali, ato italianë valla e vdisni për këto figurat që nuk i kishin shumë si puna e jonë, miles për këto ga duke lanë lumë, motivet e larjes në lumë, sepse ato kanë lanë gjithë jetën me levatej që për i shifshin to që lajshin e to, dhe i bleshin me shumë pasion. Ati pas e kam pas në një kompozim, kjo arbreshet, është me motivin që kur lindë fëmija, vogël, ato e marrin, edhe e qisin me fityr nga Shqipëria për të pa malet e Shqipërisë në një kohë kështu. Atë me kërkun, vëllaj, 2.800.000 lireta, po, se ishe në vitin 96, nuk e lash. Hash pak sektora bresh janë, që të ashes në nuk e më mirë për e majnë në studio dhe nuk e kam shqip, e kam këtu. Në zburon dhe studio. Pikërisë, për këtë bëllë tjana? Fa, është e bukur vërtet.
profesorit që ardhin e pa marrë ju letërsisë. Që mund të nga thoni? Fillimisht ja duhet ju falenderoj ju televizionin e Adrianet të Durrësit, që keni organizu këtë intervjistë kaq interesante, kaq të bukur, kaq të domosdoshme për qytetin e Shijakut, për profesor Agimin. Njohet e mjenë janë të hershme, janë qytërinë me profesor Agimin, dhe e kemi majtë misin, sepse në lidhë kjo fusha e pikturës. Unë kam marru studimet për gjurë letërsi, dhe kam qenë piktor, amator, dhe gjithë një kam përfitu nga prania profesor Agimit. Unë do të anisë me një thane të Kandinskit, i cili thotë që fluturan lartë aji që është me këmë në tokë. Kjo është kam përshtatë profesor Agimi. Profesor Agimi është qytetar deri i qytetit Shijakut, është pishtari demokracisë, është piktor i merituar, është autori i 11 ekspozitave personale, brenda dhe jashtë shtetit, është autor i 100 librave të ilustruara, në mënyrë të veçantë doja profesor Agimi të dalloj abetare, e klasës parë. Në mbile së po plasim të shi këtu, dumre këtu, e kanë pytë në një intervjistë, e kam lezu, e pytë në të rëstojnë nga gjithë të libre që gabon me 4 vëllime, me 3 vëllime, me 2 vëllime, që nga në gajë një ndullë të e pagjë tje, që mbali si më të rrjet, si më të mirë, a betarën, a i ka bo a betarën, përshu që është ajo është vërtet, dhe unë nga betare, e ndjeve si një betyrë, si ku të bëjë një tablo, dhe përnaj dhe Ministrija e Arsimit, dhe Lidhja, e qytë si një vepër arti, dhe unë zdo mërshë atë vit me asjo, po vetë me a betarën. Dhe unë, jo pa qëndin me theksova libre dhe a betarën, sepse janë fmit, që takohën për herë të parë me gjuhën e bukur shqipe. Dhe të them drejtën, unë e kam me betare, atyre vitve, e rrujë sepse e kam me betare në djallit tim klasë parë, dhe 20 vjetë më shkullë. E kam edhe betaren, edhe matematika, arifetikën dhe këndimin. Pra, të gjitha këto, si kompleks, tregojnë vlerët e profesor Agimit. Është fat i madh për qytetin e Shijakut. Fatimallë dhe jo vetë për Shijakut, por edhe për Durrësin, dhe për gjithë Shqipërinë, që kemi të bëjmë me një personalitet të pedelit shqiptarë. Një njeri me vizion, një njeri që ka qenë te për serios, te për egzakt në punët të vazhdushme. Unë nuk duhet të flasë më shumë gjatë për profesor Agimin, unë duhet të nisëm nga një anë tjetë, dhe e shikojmë nga i kanë vështrim të humanizmi i profesor Agimin. Që duhet kuptësh me fjallë humanizm të e profesor Agimi. Sa po kam arru studimet, profesor Agimi pa të mrellë, rrejsem nga një anë tjetë, dhe e shikojnë nga i kanë vështrim të e humanizmi, i profesor Agimi. Që duhet kuptësh me fjallë humanizm të e profesor Agimi. Sa po kam arru studimet, profesor Agimi pa të mrellë rrëdhë vetës një tuf mish në zëzë si shkollë. Një tuf. Dhe u jebë të atyre, dhjetë e para në lidhe me, sepse i qëmton të ato talentet e reja dhe i bërë që t'heci. Pa të marru mas profesor Agimit Luan Berhami, dhjes pas të Tom Stambolla, që unë me ate kam përpun 2 vjetë. Pas taj doli Dash Gurabardi, Abbas Hado, Aqif Keqi, e të tjerë, por këto flasëm që ishin kohën time. Një Berham simpatike. Dhe Skënderdika. Skënderdika. Dhe ju kryu një shkollë dhe qytetë e Shijakut. Është i vetë një qytet, për unë e them me kompetencë, me plot gojën dhe me shumë dashuri, që Agimi kryoj një shkollë në qytetë e Shijakut, me këtot grupë djemsh, hapte her pas her ekspozita, i merte bashkë, shkonin 4-5 vetë, digjim pesajë bashkë, duke për pesajë dhe shme, se Agimi a tha bukur, këtu sa dili ke ura Shijakut, aty e kishe, se do mos kur vinë të vjeshta për prandera, e gjeje, ose kur bindë në herborë, e gjeje motivit ose pamet. Kështu që Agimi duke kryu, këj ishte. Kur hapte ekspozita, unë përshave që ishe problemet e mija, kur në herë Agimi nuk më tha që ma lotimin dhe të sjellësh. Kur, gjithmonë, sa herë unë i bia, a i vendoste. E kam tha në intervjistime para 2 muesh, që mbajtë të Adrianet, ju kam përmen atje, me shumë dashuri. Edhe kam tha në shumë,
Agimi i vendoste pikturët e mia, për mos kishtë rëndësi a vjesh në balë apo vjesh në fundë, për mu kishtë rëndësi që mu në vehesh një pikturë. Unë e kisha mera këtë vjesh pikturë, edhe falë Gimit, unë kam pareqit disa punte mija gjatë gjithë kohës, që Agimi herë pas herë hapte ekspozita, biletë të cilët ishe shumë shpesh. Sepse unë kisha një mendim, më gërë që ekspozita është një dasë, ku do të marim pjesgjë? Edhe se cili sjellë dorat në vetë, aqësa ka. Por ama dhe ku bëm 50 vjetorin e ekspozitës, e në ta goca që ndishin të tjerë e shkollë, por kemi që të mërën pjesë, sjellën, asë ka zhët keqe, se cili është i lirë në dasën, të sjellë aqësa ka, aqë para sa ka, të dhe e pranësh, edhe pa para, pa problem. Kështë që kështë dhe ne kryum një grup që vërtët simpatik, edhe në kongresin e 4 të Lillës, midis të tjerët, umbrit Dritor Agolli dhe këtë që kemi dhe këtë imbusa, kemi këtë një grupë mirë piktosh në Shkodër, në Vlorë, po edhe në Shijak. Naturisht për ne kështë gjej madhe, se që ishim ne. Po ne patëm fatën e mirë që na vishin këtu, vinte edhe kujtimi, vishin shumë nga Lillëja, edhe kjo ne në animatë, në hapë të rrugë. Kanë të drejtë gjemali shtushtë. Kështu që unë e shikojtë dhe më thanë me shumë, me një farë, duhet ja kthej nderi që ka bëha gjimit t'i kur, me thanë drejtët. Sepse jo vedhëm që në lejon të me hapë atë dë vendosin punë tonë, por në njëtën kohë ne në animon të gjimit. Unë isha amator, unë shikojtë, më blia shumë nga gjimit. Tjetër, ku ana e humanizmit të agimit? Është në vetëmi, e them agim, nuk i di në tofta, mëse të smadhoj që i shumë, për më mërmeje që e unikal, në lidhje me mbledhjen, qëmtimin, grumbullimin, shënimet, selektimin, e shumë ngjarjeve, e shumë dodive në qytet e Shijakut, e shumë personajeve, e një ngjarje të vogël që atëherë agimin e i tregonte edhe i shkunte, me shkrimin e ti me kaligrafinë në shkëllqyshme, 5-6 rrjeshtë për x person, ose për x në gjarje. Dhe janë rrëth 12.000 faqe të shkrujta me shkrimdore, me pen, me stenograf, ma vonë me stenolaps, dhe ku janë, ja ku janë. Këto gjithë historiku i Shijakut që nga themelimi, nga që ka dhe jemi në Shijak. Një loj kodiku dhe te. Pra, unë do thoja ishte një kronikan. Po, edhe preske këto ti botojmë. Por shofë që nuk ka shumë dëshuri, sidomos nga këto biznesmenet, se biznesmenet dhe të letë janë 5 vëllimet të këtila që të ishë një gjithë me vlerë për qytetin. Dhe unë i kam fillu para dhe vjetësh, dhe i kam ati të gjithë të sistemume, por nuk ka shumë dëshuri për këto. Jo me larkë dhe të tregoj. Amerikë, që të gojë për një lapidarë. Kjo është ura e Shijakut, e cilën një ura bën nga një shikri francesë në 26-ën. Në vitën 39, për të pengu hyrjen e italianët pushtus në kryqytet, këto patriotës Shijakës e hullën nërë, po qarë ure, ishte ure, si ajo e zogë. E hullën atë dhe ne, ato dëshkojshën se kishën mjetët generikët të kishme, bëm këna bëj një lapidar në kujtim të kësaj ure, dhe mund vjen keqë se e prishën, dhe të shi aty është bëj një ndërtekës. Shuko, ne jemi, edhe është qudia është se ku bëjë konferenës e paqës në Paris, fotografinë në kësaj ure të prishën, se ne e këna pas në muzek, ku parëkisë dokument që nuk është vërtet se Italia kështë në kanë pritë shqiptarët me Polomba e me Dërëtërkiti. Por na, si ju kanë pritë, të gjithë e hoqëm. Mun vjen ke që ne në shprishë edhe muzeo, në shprishë edhe ajo biblioteka, të jenë ka një hënit bugër gëtëja. Popët e veqë nuk kanë me qëtojnë, veç me kulturën. Kështë që ne ato i pritëm, po të pritësh kulturës gjëja me keqë. Pra, e kështë në fjallën tek historiku, vim në shqitikim. Kush është aji që ka punën ka sistematikë së agit faja? Së me mërmenja, në Shqipërinë nuk e që. Me volumët të tana, vit pas vitim, dhe kjo pasaj që aji fondi artë,
që profesor Agini e përdori për historikun e Shiakut. Historikun e Shiakut është autor i veçant i parë që ka bërë historikun e Shiakut. Por është për të falendëruar jashtëzakonisht, sepse njerëz të tillë si puna profesor Agimit nuk vinë më, nuk i gjenë më, koha bëhet vetën, koha kalon. Është pjesë e librit të Bashkim Kadiut, Vrerat e qytetit tim. Profesor Agimi vjen nga një familje asimtarës, i ati asimtar, dy vëllezër dhe ka asimtar, edhe vetë një pjesë pedagogjikës, po pedagog, sepse kene dhe dhanë mësimë. Këmë dhanë vizat? A, shumë po, po, po. Dhe si të tilë, kam vera, dhe pjesë e librit të Bashkim Kadiut, Vrerat e qytetit tim, është dhe profesor, i ati i profesor Agimi të zoti Hamdi Faja, dhe profesor Agimi vetë në këtë libër. Kështu që unë dua ta mbyll me një mendim tim. Gjatë kohës që profesor Gimi po flisë, unë mendova të them diçka. Në fushën e pikturës, profesor Gimi mbetet një galeri e pafundme. Jemi këtu, po sa ka edhe tek galeria po, ti, po sa janë atje brenda. Pra është një galeri e pafundme. Përsa për këtë atyre kulumtimeve dhe problemet e historisë e tjere, është një arkiv i pakushtushëm të qytetit të Shiakut. Ndërsa me vullnetin, me punën e tij të palëshme, dhe që vazhdon akoma dhe që unë i uroj shëndet që të vazhdojë edhe më tutje, profesor Agimi mbetet me këtë vullnet, me këtë punë të madhe, mbetet ka qenë për brezat, është për brezat e sotëm dhe mbetet për brezat e arshëm një shembull i shkëlqyer. Unë profesor Agimit detyroj jetë gjatë, forcë që të punoj sa më shumë edhe inshallah shpejt do të jemi pjesëtarë shikuesi e ekspozitës që të hapi në rastin e 75 vjetorit të tij. Ne kemi pasur një të mirë vjetik, ne kishim shumë respekt për njëri tjetrin. Flas me pikturën e Dursak, sepse në fund fare Shiaku ishte pastoka më e afërt e Dursit. Ne me të gjithë ato shkonim shumë mirë, e bile se kur filloshim tablot, shkojshim myshim ke studiet e njëri tjetrit, bëshim në i vrejtje ashtu si që ashtu, por nuk kishim në rira i nartë e këshu absolutisht. Për punën e Cecilit kishim respekt. Nështë kjo në ka një shumë, edhe kujtoj që kur në ka arë profesor Fatmir Gjata, i vitë me knajsi në Shiak, edhe soli një arbresh, lej arbresh i ka, unë nuk do të aqyuj këtë qytet, po pas, nuk di, po pas kam qef të aqyuj katonës. Në kuptimin, jo fys, por si që kishtë ato arbresh dhe katonët e vetë të përparume. Kështë që ashtu është, unë Shiakun e du, si që ka dhe Gjemali, unë Shiakun e du me hakikat. Dhe do bëj sa të munëm, u Shiakun, sërë që jemi. Dhe më vjen keq kur pas 90 në operishëm shumë gjanë që nga dushë. Nga dushën biblioteka. Të shi, biblioteka është një rrugicë të posta. Ne kena pas një muze shumë interesant që e përqejo shumë profesor Aleksia, Alex Buda, profesor dhe mi dëshudërin gjele, ato të huj që shkushim vjetër. Pse kishim, ne kishim një vjetë malë, kishim një stereolaps të mi jenë. Kishim një flamot që të kemë dhisu për të betu pshilë. Pasa kena pas një vlerë veçantë, kena pas një gurë të perikallës Heraklijës. Një gurë ishte për Herakliun, një gurë nga këtu që veshin për të posët e burimet, një gurë i ratë që e kanë shmu shumë edhe nëritan të seka, këtu që e vishin për të pa. Êshtë shumë i ratë, të gjithë në i humër, me venkeqin humër në gjallë që. Të nderuar të rishikues, kemi qëndruar për shumë minuta së bashku me rrëfimin e një piktori, Agim Fajën, i cili numëron mbi 10.000 punime në tablo, në skica, në vizatime, në grafik, e të tjerë. Është ky momenti i ndarjes, por do të ritakohemi përsëri të ditën e ardhshme. Deri atëherë, miru pashëm.